Çka mund të bëjmë në sigurimin e vaksinës, por domosdoshmërisht edhe këtu na duhet një dinamikë institucioneve të shtetit, Ministrisë së Shëndetësisë, mekanizma të tjerë shtetëror që të jenë të mobilizuar, sepse po hymë në një fazë e cila është definitivisht me shumë të panjohura dhe thash që ne ende kemi disa masa të cilat nuk po dhanë rezultat sa i përket parandalimit dhe kufizimit të kësaj pandemie. Po kthehemi zot Rishala përsëri tek kuvendi ku 58 deputet në kuvend janë prej të njëjtës partit të lëvizjes vetëvendosje. Sa është e rrezikshme kjo që një numër kaq i madh i deputetëve të jenë të një partie? Një përmirësim të vogël, nuk janë të gjithë VV, s'pakut kështu pasojnë edhe pse kanë qenë me një listë, edhe besoj, është mendim personal që nuk janë të gjithë VV, koha do ta vërtetoj shumë shpejt që edhe ata do ta shohin që nuk janë të gjithë VV, përkundër rregullave, problemeve, situatave që kanë kalu, megjithatë është një shumë e cila nëse dojnë, nëse dinë, nëse vërtet janë ata që i kanë premtu dhe i majnë fjalët, gjithë ato që kanë thonë, e kanë fuqinë politike, e kanë fuqinë juridike që t'i realizojnë premtimet e tyre. E kanë shumicën parlamentare, nuk ka asnjë mundësi që të stopohen iniciativat zhvillimore, ekonomike, legjislative, nëse këta kanë vullnet. Pra dhe nëse donë dikush edhe pse nuk donë askush, iniciativat e mira, ligjet e mira, qëllimet e mira të shkruajnë. Pra i kanë gjithë mekanizmat institucional shtetëror në dorë që Kosovën ta përmirësojnë ashtu siç kanë për trumbetu. Ç'është e vërteta? E kanë pa gjithmonë me një faqe gabim. Sot mund vjen mirë vetëm për një fakt. Do të ballafaqohen me atë që kanë mbjellë vetë. Do të ballafaqohen me kulturën që kanë mbjellë vetë. Do të ballafaqohen me premtimet që kanë mbjellë vetë. Do të ballafaqohen me të vërtetën. Do ta shohin që shteti është procedurë, është rregull, është ligj. Do ta shohin që ka mundësi me u punu, por duhet afat, duhet proces. Dhe shihni, brenda 2 ditësh kemi 2 vendime jashtëzakonisht interesant që bin ndesh me ligjin. Letra e fundit drejtuar AKP-s është ndërhyrje direkte në të drejtën parlamentare dhe në të drejtën e institucioneve të pavarura. Ne do ta kuptojmë, dhe këta që kanë ndarë në pushtet do ta kuptojnë që shteti i ka të ndara detyrat, legjislativi, ekzekutivi, gjyqësori. Pra, nëse donë me përmirësu, le të njekin procedurat, rregullat, ligjet, janë të shkruara. Ata kanë qenë pjesë e këtyre situatave, kanë pas kohë të shohin dhe një pjesë tyre dhe i kanë miratu. Pra, nuk mundet me vendime të njanshme. Këta do ta kuptojnë që nuk janë opozit më. Dhe vendimi që të ndërpritet çdo proces në një agjencion të pavarur, ose komunikimet e tilla me gjykatat, siç është letra e fundit me gjykatën kushtetuese, të jap qartë me kuptuar që kanë nevojë ende të ndrojnë nga kursi që kanë pasur deri sot. Pra sipas gjithë kësaj që ju thatë, mendoni se do të prishet ky bashkimi të dy, domethënë lëvizjes vetëvendosje dhe listës Vjosa në këtu pas këtyre domethënë zgjedhjeve? Po, shiqoni, vetë bashkimi i tyre ka qenë për pozicione politike, pra nuk ka qenë koncept politik i idealeve, i parimeve, po ka qenë një iniciativë, një bashkim kogja i gjatë për pozicione politike. Dhe tash i shifni se kanë kogja problem me nda dhe pozicionet, po edhe me gjetë zgjidhjet. Dhe vreni se që në start ta kanë problem. Pra, nuk e kanë afru mundësin, alternativen e unitetit. Nuk e kanë top prioritet zhvillimin, vendin, por ende po kemi vonesa në konsolidimin dhe grumbullimin. Nuk e kanë ende vullnetin, gatishmërinë, gjuhën të unitetit, të bashkëpunimit me partitë opozitare, në gjetjen dhe zgjidhjeve më optimale për situata çfarë është pandemia apo për situata. Nuk e kemi ende një konferencë të ekspertëve ose një iniciativë që gjithë ekspertët e shëndetësisë ta dhonë mendimin e vet. Mirë po, zot Rishala, a mendoni se ndoshta gjendja në partitë të tjera që tashmë janë opozitare bëri që të bashkohet lëvizja vetëvendosje dhe lista Vjosa?